Sa kohë shpenzoni në rrjetet sociale dhe si ndikojnë ata tek të rinj? Unë rrjetet sociale njëherë nuk shpenzoj kohë, se jam shumë e zënë me punë. Tek të rinj ndikojnë shumë. Ndikojnë shumë. Cila mendoni se është forma për t'i ndaluar ata? Është e pa tolerueshme, nuk e di. Nuk e di si mund t'i frenosh. Megjithëse unë kam shpëtuar se i kam rritur fëmijët e mi. Për vetë nuk shpenzoj shumë, kështu që se jam në punë gjatë gjithë kohës, pastaj shkoj shërbej familjes, nuk kam kohë. Thjesht në qofë se më përgjit për një telefonat. Në optikën tuaj, përsa i përket brezit të dikurshëm dhe brezit të sotshëm, cilat janë favoret dhe disfavoret? Sepse i kemi të dyja palet, apo jo? Shumë e bukur, ishin njësoj dhe të shionim atë kohën tonë. Dhe ne kemi bërë shkollë, me pak fjalë. Ne kemi bërë shkollë, ne më vërtet ato profesionet që i kemi, po. Sot të rinjt janë, nuk e di. Nuk di që të them, nuk kam fjalë. Së mendoni se shkolla e dikurshme ka qenë më e fortë se kjo e sotshme? Kërkes llogarie, nuk kanë qenë rritet sociale, kanë qenë më të njerëzit më të përkushtuar. Tani kanë hyrë lloj-lloj dalliqesh, jo droga, jo këto rritet sociale, jo, shumë keqë.